Po mu më duket absurde dhe hipokrizi nga ana e qeverisë, që tani po bëjnë rolin e viktimës së Sashkus pas ka pranuar 2500 denar rritje të rrogave, në ndërkohë që po qeveria, në kohën kur u bë rroga minimale që u rrit, e refuzoi mënyrë të njëanshme pas skrupullt amandamentin e Aleancës për Shqiptare që parashifte rritje lineare të rrogave edhe të arsimtarëve edhe të administratës së gjithë. Domethënë, ne propozum atëherë që po aq sa rritet rroga minimale që rritej 3000 denar, po aq të rriten edhe rrogat edhe të arsimtarëve edhe të administratës së gjithë. Dhe sot, nëse do pranohej ky amandament, ne s'do ishim këtë situatë, me grevë e me gjithë. Apo, prandaj qeveria mos bëj viktimën, sepse janë ato që kanë krijuar problemin. E para punës, e dyta. Ne dim që sa e kanë hallin të nxënësit dhe prindit, sepse s'ka kaluar viti kur me mujt të tërë nxënësit nuk mbanin dot mësim. Shkaku i pandemisë, pastaj mësimi online, eksperimentimet që kurs funksionoi, pastaj me dhjetra mira dhe me mira nxënës, të cilët nuk i kishin edhe mundësi teknike për të mbajtur mësimin online, dhe sot e kësaj dite kur nuk i kanë përmendur, apo e tani u paska shku me njërë vëmëndja të nëzënsit dhe ke prinderit e nëzënsit. Njërzit të cilët janë të inkriminuar dhe të korruptuar kanë vetëm një halë, të rrujnë pushteti, nuk e kanë halën ke nëzënsit dhe ke prinderit e nëzënsit. Ne si Aleancë për Shqiptarët ju qëndrojmë maksimalisht arsimtarve në të drejten e tyre, në fund fundit. Pse duhet harrojmë ne këto eksponentët e qeverisë? Në kohë të zgjedhjeve, sot jemi ne për të realizuar një premtim zgjedhor që e kemi bërë. Jemi në opozitë dhe përsëri punojmë për të realizuar programin tonë. Në zgjedhjet e fundit të 2020-s, a ju kujtohet që Bashkimi Demokratik për Integrim ka premtuar 600 euro rrok për arsimtarët, thoshte, infermierët dhe disa punojnës tjerë. 600 euro rrok ka premtuar, apo? E pra ju lutëm, mos i lini këto politikanë të dalin dhe të shesin prallë. Kujtoja një premtimet. Sepse posu a kujtuat premtimet do vinë dhe do ju mashtrojnë për seri. Tre shtylla i kishin ato zotrit, kryesore, kryeministrin shqiptar nuk e bënë. Vetingun s'kan dërmen të bënë. 600 euro rok për arsimtarët. E s'po hymë pas taj ke gjumaja, ku di unë deri ora një, deri ora një më dhjetë dita e punës, s'po hymë në temët tjere. Po kjo është ftyra e manipulatorve, të cilët tani dun të bënë rolin e viktimës. Mos guzojnë, të meren me arsimtarët. Ti ndalin shantajët dhe ne do duhet, si grupë parlamentar, ta aktivizojmë atë që kemi pas vërejtje, kur u solën ndryshimit në drejtim të grevës që mund zavendësohen arsimtarët, ne atë që e kishim amandament që nuk në pranuan, ne do të dorëzojmë edhe atë si propozim ndryshim që të hiqet kjo pjesë e cila godet bilirit dhe të drejtet e njëriut. Prandaj, kërkesat e arsimtarëve janë të arsyshme, ndërse një qeveri e cila për ditë përmendet për skandale milionshe, nuk është arsyetim mungesa e mjetave financiare të cilët nuk i paskan për ti rritun rrogat e arsimtarëve. Arsimtarët duhet kenë vend të dignitet që mbrënda për mbrënda kësi shëqërije, sepse janë pikërisht ata të cilët mund të regulojnë këtë shëqëri duke rritur cilësin e arsimit. E për këta duhet të investohet në mirëqenjes sa më të mirë të arsimtarëve. Faleminderit.